Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejtin në studion e ABC Live ku do diskutojmë lidhje me reformën zgjedhore apo atë territoriale, po kryesisht do ndalemi tek zhvillimet e fundit, është më pak takime që ka zhvilluar ambasadori amerikan Yuri Kim ditën e djeshme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me kreun Ilirian Celibashi, gjithashtu me përfaqësues partive politike, Damian Gjiknuri nga Partia Socialiste, Jurida Tabaku nga Partia Demokratike apo Zonja Kryemadhi nga LSI apo Partia e Lirisë është tashmë e të tjerë. Dhe bëhet fjalë për çështjen e financimeve ruse sipas një analizët raportit Amerikan, ku që nga viti 2014 në vijim, Rusia ka financuar në 24 shtete për të manipuluar demokracit nga brënda. Njën nga këto ka qënë edhe partia demokratike si që rezulton vitin 2017. Ndërkohë që vion takimet sot ambasadoria me kreu në grupit parlamentar Parti Socialiste, zotin Daulant Balla, si dhe më pas do të zhvilloj me zotin Ali Bejaj nga grupit parlamentar i Partisë Demokratike. Për diskutuar këtë, ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zoti Kristaj Shkume është me mua në studio. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje. Ndërkohë në lidhje me Skype do të na bashkohet në këtë bisedë Migen Qiraxhi, është aktivist nga qendresa qytetare. Migen, përshëndes. Faleminderit, përshëndetje ju. Atëherë, do diskutojmë, do ndalemi në disa piketa, si mund të themi kështu, po nisim me njëherë me unë e bëra edhe në formë intro, lajmin e fundit besoj e keni ndjekur. Takimet që zhvilloi, çfarë u diskutua, sa kërkohet tashmë të ndryshohet ligjin për financimin për partitë politike, si e pat gjithë të panoramë? Është adresimi i dur i ambasadores Kim në KQZ? Është një pjesë, sepse pjesa tjetër nuk varet fare nga institucioni ku u bë takimi para nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Natyrisht ka kuptim që të bëhej ky takim atje, të thirrjeshin atje partitë politike si institucionet të cilat mund të afektohen dhe mund të bëhen pjesë e kësaj shkelje, le ta quajmë, sepse e tillë është e legjislacionit shqiptar, por kjo nuk do të thotë se pas kësaja e gjithë vëmendja duhet përqendrohet se në atë se çfarë duhet bërë dhe si duhet mbështetur gjithçka në legjislacion dhe më tepër se sa në legjislacion dhe jo vetëm në tepër tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe nëpërmjet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ta zgjidhur problemin. Pse e them këtë gjë? Legjislacioni ton, problemin e financimit të partive politike dhe veçanërisht financimin me fonde jo publike, shtuar sa i financimin nga entitete ose nga vende jashtë Shqipërisë, pra jo shqiptare, e ka mirë të zgjidhur, si të tillë, e ka të zgjidhur në mënyrë përfundimtare. Këtë theksoj, në qoftë se e keni ndjekur edhe zoti Gjiknuri në dalje pas takimit me zonjën Kim. Legjislacioni ton e trajton këtë në kodin zgjedhor të Republikës dhe e trajton dhe në ligjin për partitë politike. Në kodin zgjedhor, në të cilin trajtohet vetëm financimi për proceset që kanë të bëjnë me zgjedhje, pra me fushatën zgjedhore, theksohet se subjektet politike dhe kandidatët e tyre mund të përfitojnë fonde jo publike, por vetëm nga institucione ose, pra, biseset e tjera, shqiptarë. Shtuar tyre dhe shqiptarëve që banojnë në jashtë teritorit të vendit. Dhe në asnjë moment nuk përmendet se ka mundësi që të përdori dhe pare që të vinë nga jo shqiptarë, institucione, persona, publik ose persona juridik. Pra, është i zgjidhur problemi. Në qoftë se ti përdor në funksion të fushatës zgjedhore, pra të garës elektorale, para që nuk vinë nga shqiptarët, ke shkelu ligjin. Në ligjin për partitë politike, në nenin që trajtojnë problemin e financimit të partive politike, thuhet. Nenin kam përshime nenin 21, thuhet. Ndalohet. Financimi partive politike nga qeveri, nga shtete të tjera. Dhe nga institucione që janë jo shqiptare, si të tila. Lejohet, thot, që të meren mbështetje nga jashtë vendit, pra nga jo shqiptar, vetëm nga parti politike ose koalicione partish politike, ashtu si kurse edhe lejohet që kjo gjë të bëhet nga fondacione ose bashkime politike që nuk janë shqiptare. Tjetër është e pamundur, nuk mund të marrin partitë politike mbështetje financiare nga të tjerë institucione. Që do të thotë që çdo financim, i cili nuk plotëson këto dy kushte
njëri parashikuan në kodin zgjedhor, tjetri parashikuan ligjin për partit politike, është shkelje flagrante e ligjit. Është i barabart me ato që ndodh rëndom, tek ne, të paktën, opinioni është i mbarsur me deklaratat tila nga burimet, nga më të ndryshmet, me ato që parat e mafjes, parat e korupcionit, parat e veprave kriminale, përdoren për investime, pastoren parat, bëhen ndërtesa, është e njëjta gjë. Po mirë, KQZ në këtë rast, çfarë duhet të ketë kompetencat apo kapacitetet për të pasur dorë në hetim apo në... KQZ-ja, maksimumi që mund të bëjë, është ajo që tha edhe zoti Celibashi, dje, në prononcimin e tij pas takimit me ambasadorin Kim, që na jepni mundësi, që ne të kemi kapacitetet të shtuara, për të ndjekur, për të verifikuar rastet të tilla, verifikimi cili, dhe kjo ka shumë rëndësi, të dëgjohet me vëmendje, dhe të mbahet parasysh, verifikimi cili është verifikimi administrativ, që do të thotë maksimumi që mund të bëjë KQZ-ja, me atë që i parashikon ligji, ligji për partit, po, ligji që kemi sot, ligji për partit politike, e ngarkon KQZ-n edhe me detyrën, mund të thotë ligji, që të verifikoj deklarimet e bëra nga partit politike në bilancet vjetore të tyre. Dhe ky verifikim është vetëm verifikim administrativ i cili mund të prodhoj, si pasoj, argumenta, fakte, prova, të cilat duhet të trajtojnë pasaj nga institucionet legjislatuese. S'është më komisioni qendror i zgjedhjeve që mund të vazhdojmë tej. Dhe s'ka pse, dhe s'ka logjik që ne të kërkojmë të ndryshojmë legjislacionin dhe të ngarkojmë komisionin qendror të zgjedhjeve dhe me një detyrë të tillë, ja të tjera institucione. Gjë që do të thotë që për mua, për të parandaluar veprime të tilla, pra ndërhyrjen e parave të pista të cilat, kur hynë nga qeveri, kanë target shumë të përcaktuar në objektivat e tyre pse jepen. Apo, si që është rasti, nuk di të them nëse është, apo së është i konsumuar si til, por është rasti i ditë që po diskutohet shumë si til, apo jo, i financimit që vinë nga Rusia. Pse bëhet ky lloj financim? Të gjithë kanë fare të qartë se pse bëhet. Asnjëri nuk ka pse të thotë që po, sepse ata duan që në pushtet të vi kjo forcë politike, sepse kjo forcë politike do të qeverisë më mirë vendin. Jo, këto para i jepen këtyre, sepse këta, ose kësaj forcë politike, ose këtyre persona politikë, sepse këta premtojnë se mund të bëjnë më shumë në interes të atyre. E kuptoj. Migen, në eksperiencën tënde tuaj tashmë, sepse prej disa jeni disa persona në lidhje me kallëzimet, me keni fituar një çështje për sa i përket gjyqit me KQZ-n etj etj, po në momentin që flasim kjo çështje, çfarë precedenti është? Unë falenderoj edhe sigurisht që doja të bëja pak një parantezë edhe për çështjet e financimeve të partive. Dukshëm partit politike ka qenë ato të cilët e kanë administruar të debat. Pra në një farë mënyre, partit politike që kanë ndarë pushtet në vëndin tonë, kanë qenë ato të para të pa interesuara që procesi transparentës financiare të mos ndodhë. Edhe sigurisht që ne kemi nevojë për çdo lloj mekanizmi, duke shtuar edhe gjithë ekspertizën e jashtëzakonshme të profesor Kumës. Ne kemi nevojë edhe për mekanizma që ndihmojnë qytetarët për të denoncuar apo për të kaluar gjithë ato rastet kur evidentojnë situata të financimeve të parimit. Dhe përgjithsisht, në vendin tonë ne kemi pasur gjithmonë problem financimin, jo ato të cilat janë të deklaruara, po ato të cilat kanë ardhur nga bota e krimit, ato të nëndorës, që përgjithsisht furnizojnë mekanizmin, motorin kryesor të fushatave elektorale dhe jo ato e cila është deklaruar përgjithsisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kthyer tek pyetja juaj, ne sigurisht që kemi pasur mundësi, ju me qendresën njëherë si një ekip i cili monitoron çështjet e arsimit, por për shkak se ne kemi pasur një interes të shtuar, për të parë, a do të përdoreshin asetet publike, të cilat në fakt duke u përdorur vetëm nga njëra palë, do të dëmtonin garën në thelb, sigurisht kemi pasur mundësi që të monitorojmë shkollat, universitetet, objektet, bibliotekat, a ishin ato të përdorura gjatë pushatës elektorale nga partia që... Dhe çfarë rezultoi?
vetëm në kushtodit. Ne kemi pasur mundësi që vetëm në zgjedhjet e kaluara të 6 marsit, ku janë bërë vetëm 6 bashki. Po, janë bërë vetëm 6 bashki, ne kemi pasur mundësi të evidentoj 11 raste të kallëzuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, prej të cilave 7 zyrtar të lartë të Republikës së Shqipërisë janë gjetur në shkelje të kodit zgjedhor. Përkatësisht, kryetari i bashkisë Durrësit, kryetari i bashkisë Lushnjë me 2 raste, kryetari i bashkisë Rrogozhim, drejtori Agjencisë Kombëtare të Emergjencave Civile, Aki Çako, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Shëndetësisë, drejtori i Spitalit Lushnjë dhe një drejtor në shkollë, në Armat, janë gjetur në shkelje të kodit zgjedhor duke vendosur asetet e përbashkëta, ato që janë të gjithë shqiptarëve, vetëm në funksion të ndihmës si një kandidati në GRA, kryes kanë qenë Partia Socialiste e Shqipërisë, duke kryer në një farë mënyre pa barazim në garë dhe duke detajuar në thelb edhe qëndrimin e qytetarëve shqiptar për të pasur një zgjedhje të palikuar dhe të papërdorur asetet e tyre të përbashkëta. Në këtë mënyrë ne kemi vendosur për të parë një precedent ku drejtues të lartë të shtetit nuk duhet të përdorin në asnjë rast shkollat, nuk duhet të përdorin në asnjë rast spitalet apo investimet publike për t'i kthyer ato në avantazhe elektorale. Shteti duhet jetë përfundimisht i ndarë nga partia politike dhe kur jemi në fushat elektorale ne duhet të shohim kandidat të cilët garojnë me idejt e tyre dhe me vizionin e tyre për një vend më të mirë dhe jo duke përdorur makinat, karburantin, godinat, drejtorët dhe postet e tyre ministrore apo bashkiake për t'i kthyer në avantazh dhe sigurisht që kthehemi në një moment tjetër të shkeljes së kodit zgjedhor për posa atyre që vinë në fakt. E, kuptoj. Në fakt, tashmë me debatin me transparencën financiare që ato duhet të realizojnë. Zoti Kumoj, kur flasim për se sa mund të bëjmë ne nëpërmjet ligjit për të parandaluar që kandidatë të merren me financime të tilla që janë të jashtëligjshme, kush është ndërhyrja më imediate, emergjente që do ta ndihmonte këtë ligj për ta parandaluar sadopak këtë fenomen? Shkoj kapën gjithmonë për të ndërhyrë në ligj me qëllim forcimin e kuadrit për parandalimin e veprave të tilla. Dhe këtu kam parasysh jo vetëm ndërhyrje që mund të bëhen, mundësit bilje janë të vogla për mua dhe jo shumë efektive dhe në qofë se përdoren si tila ndërhyrje në kodin zgjedhor, se sa ndërhyrje që duhet bërë në ligjet si pas të cila zhvillojnë aktivitetin e tyre institucionet ligjës batuse. Duke filluar që nga prokuroria, etusia, e kështu në radhë, sepse kemi të bëjmë me shkeljet ligjit, pra kemi të bëjmë me vepër penale, e cila nuk mund të jetohet asnjëherë, në asnjë rast nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por, si shtash janë këto të tjerë që duhet të bëjnë. Por ajo që është më e rëndësishme, përveç ndryshime që mund të bëjmë në ligj, sepse nuk mjafton asnjëherë ligji, ligji është vetëm kushti i nevojshëm, është ushtrimi i presionit dhe puna e vazhdueshme e të gjithëve, dhe veçanërisht këtu do thosha detyrë më të madhe ka opozita në këtë rast, për të ushtruar presion ndaj institucioneve legjislatuese për të zbatuar ligjin. Ato të cilat, dhe vetëm ato nëpërmjet të cilave ne mund të gjurmojmë interferimin e parave të pista në proceset e ndryshme demokratike ose të ndërtimit të vendit tonë, të zhvillimit ekonomik të vendit tonë, në këtë rast po flasim për zhvillimin e demokracisë, proceset zgjedhore kështu me radhë, e kanë të mundshme dhe kanë të detyrueshme që ti gjurmojnë, ti evidentojnë dhe ti çojnë përpara pastaj sistemi të drejtësisë për të marrë vendimin përfundimtar se çka ndodhur dhe pse ka ndodhur dhe kush e ka konsumuar për të përgjigjur pastaj përpara ligjit. Pra, nuk është problem i cili mund të zgjidhet me një rënje të lapsit, rezultati si do të jetë formulimi disa dispozitave ndryshe nga këto që kemi sot në legjislacionin ton, përfshirë këtu edhe kodin zgjedhor, më shumë se sa kaq është pjesë e mënyrës së të bërit shtet tek ne, mënyrës së të realizimit të detyrave që kanë institucionet në funksion të zbatimit të ligjit. Po jeni duke thënë këtë pjesë që nëse do të funksiononte drejtësia për çështjen do të vendoseshin para saj gjithë përgjegjësit që kanë kryer vepër penale në për pjesën e votës apo zgjedhjeve, atëherë do të ishte më e thjeshtë. Jo, do të ishte ndërgjegjësohej. Është rruga vetme në të cilën ne duhet të ecim për të parandaluar pastaj shfaqjen e fenomeneve të tilla. Fenomen të tilla do ketë gjithmonë more. Jo në vendin si ky toni, apo që është një vend i cili akoma nuk ka arritur të ndërtoj kapacitetet e nevojshme
jo më pastaja më tej se sa niveli nevojshëm, për të zhvilluar si shoqëri demokratike, por fenomenet të tilla ndodhen edhe në vendet që ne ju referohemi si demokraci të zhvilluara. Mos harrojmë që në të njëjtin dokument ku përmendet Shqipëria, përmendet Italia po ashtu, Franca po ashtu, pra ne gjithmonë do të shoqëria gjithmonë do të përballet me fenomenet. E rëndësishme është që shoqëria të ditë të reagojë ndaj saj. Shoqëria të investohet për të formuar kapacitetet për të parandaluar dhe për të luftuar të tillë fenomene, sepse mund të ndodhin përpara situatave në të cilat një veprim i tillë të ketë pasoja shumë të forta për mirë qeverisjen e vendit dhe më shumë se sa kaq bile, ndofta edhe në nivel rajonal, siç është sot për shembull, ndjesia që të krijon, perceptimi që të krijon kjo ndërhyrje, ose kjo e thënë për ndërhyrje në Shqipëri, në Malë të Zi, edhe në vëndet tjera, nga Rusia, duke e vendosur të nën fokusin, ose nën, si me thënë, duke e referuar situatës konkrete geopolitike dhe çfarë po ndodhë sot, lufta në Ukrainë, e kështu me radhë, për plasja midis superfuqive të mëdhaja për rendin botërore, tjera tjera kush do mbisotore. Mund të bëhemi shkak dhe mundësit për të bërë për të keq përdorur. Jo, përveç se kërkon kohë, kërkon edhe një ndryshim rrënjësor në mendsinë e shoqërisë. Patjetër, patjetër, është proces edhe një herë. Nuk është proces që zgjidhet me një tërën të lapsit, është proces shumë i gjatë, shumë i vështirë dhe kompleks i zhvillimit të kapaciteteve. Apo dosja me numër kaq, jo po dibra, jo po vjedhje zgjedhjesh e etj etj, akuzat ndërsjellën nga palë politike dhe arrim në pikën që jo më larg se sa sot në fakt u dënuai një ish kandidat i RSI që dyshohet se ka shpëndar para gjatë fushatës elektorale. Po, kandidat në Tiranë. Ne flasim për gjëra shumë të mëdha dhe pastaj përfundojmë në dhënie vendime gjyqësore për gjëra që absolutisht, nëse po bëjmë shkelje. Kjo është ajo që unë po them. Problemi është ky, si dhe sa ne sillemi ndaj detyrës që kemi të gjithë si shoqëri për të zhvilluar dhe për të funksionuar si shtet i të drejtës, si shoqëri demokratike. Ne kemi probleme, do të vazhdojmë të kemi problemi, do të përplasemi vazhdimisht me sfida, nuk është ky problemi për mua, i cili mund të na bëj pasaja që të themi, oh, është e pamundur, jo, e rëndësishme është t'i shohim, t'i vlerësojmë, dhe të zhvillojmë kapacitetet në të gjitha institucionet dhe në të gjitha nivellet, për të ballafaquar me të tilla situata, për të parandaluar situata të tilla, për të dënuar situata të tilla. Kjo është shumë e vështirë, pra, si shtam, kemi dosje të tëra, apo jo, të cilat në qoftë se do të trajtoheshin dhe do shkojnë atje ku duhet dhe ashtu siç duhet, apo jo, do të ishin faktor shumë më të fuqishëm se sa diskurin që bëjmë ne nëpër studio të ndryshme, në luftën për të krijuar klimën dhe kulturën e cila do të bënte më mirë të mundshme parandalimin e sjelljeve të tilla. Ose do kishim të dënuar për akte që kanë të bëjnë me financimin e fushatave, me parat pista, pra zbulimin dhe çonin përpara drejtësisë dhe dënimin pasaj të atyre që konsumojnë të tilla vepra, për të cilat ne kemi shkruar dhe nuk kemi shkruar keq legjislacionin për këtë gjë. Por nuk e kemi zbatuar, nuk kemi zbatuar mirë, në qoftë do të kishim zbatime të tilla, edhe mundësit për të përdoru pasaj dhe parat që vinin nga burime që ligji, si që thash përpara, i ndalon plotësisht, do të ishin shumë të vogla. Migen, kur flasim për atë që ndodh pas zgjedhjeve, raporti ose bëjë o dirë, ku në fakt nëse në vizojmë zgjedhjet e shkuara, për fjalë për tërheqjen e veshit në një farë mënyrë për përdorimin e administratës në këto zgjedhje, një fenomen shqetësues. Nga monitorimi që keni bërë gjatë gjithë kohës, për shembull, edhe i zgjedhjeve të pjesëme vendore, nga qendresa qytetare. Vjet të re ky element është i dukshëm tashmë apo është diçka tjetër më shqetësuese? Sigurisht, pa tjetër. Më vjen mirë që ju cituat një nga gjetjet e raportit të OSBE Odirit, ku në fakt të edhe që ministrat e përdorën postin e tyre në funksion të fushatës elektorale. Ajo që ne mund të kuptojmë pas i procesi disa më jo që ne kemë pasur në Komisioni që nërë zgjedhje, ku ta shmëra janë jashtë qështje të evidentuara si shkelje, të kodit zgjedhor, ne mund të kuptojmë që jo vetëm ministrat, por përdorimi i shtetit dhe përdorimi i aseteve të përballshta ka shkuar në mënyrë kapilare deri në qelizat më të vogla të drejtimit të shtetit, pa ne kemi një administratë e cila kthej në një ushtrim dhe një mekanizëm të në funksion të votës.
Ajo që është shumë e rëndësishme është që të fitojmë betejën, siç thoi dhe zoti Kume, të fitojmë betejën për ta demokratizuar këtë. Edhe unë besoj shumë që dy momente janë shumë të rëndësishme: presioni i shoqërisë civile dhe ndihma që po japin sot ndërkombëtarët, ata të cilët janë në kryet vendeve të tyre të zhvilluara dhe ne duam të ngjajmë këtyre. Pra, dy momente janë shumë të rëndësishme për të konsideruar, nëse ndërkombëtarët janë duke dhënë ndihmën e tyre, ne kemi detyrë si qytetar që të shtyjmë presionin për çështjen e financimit të partive politike, sepse dukshëm partit politike në 30 vite tranzicion kanë bërë pakt me djallin për të marrë para kudo që munden. Dhe para të cilat ata i marrin për fushatat elektorale janë duke i kushtuar vetëm në mënyrë ciklike. Pra ato para do duhet që të kthehen më pas në tendera, do duhet që të kthehen më pas në favore politike, do duhet që të ishte problemi bizneset të cilat i kanë ndihmuar, kështu që në këtë aspekt, pavarësisht se ne e trajtojmë financimin e partive politike në kuadrin e çështjes teknike, ligjore, si do duhet rregullohet, ai ne e bëjmë këtë gjithmonë sepse ka një impakt i jashtëzakonshëm në miqeverisjen e vendit. Ne ka marrë ping për 30 vite vendin duke e zhgëruar partitë politike në larje të borxheve të cilat ato i marrin gjatë fushatave elektorale. Unë jam i bindur vetëm presioni i qytetarëve, i shoqërisë dhe ndihma nga partneri ndërkombëtar aliat mundet ta shtyjnë këtë çështje. Unë jam pak shpresues se partitë politike do kenë gatishmërinë e tyre për t'u qasur kësaj çështje në mënyrë të vullnetshme nga ana e tyre. E kuptoj. Unë do doja që ta vazhdonim më gjatë të bisedë dhe sigurisht me zotin Kume do diskutojmë edhe çështjen e reformës territoriale, po na duhet për zhvillimet të tjera do ta përfundojmë këtu bisedën, po nuk mund të largohesh pa ta bërë një pyetje për reformën territoriale. Punimet e komisionit hetimor, komisionit parlamentar për reformën, nisur nga deklarata, çfarë tha majoranca, nuk do të ketë ndryshime, ndërkohë që opozita kërkon për rritjen e numrit bashkive nga 61 deri në 92, duke sigur ka një zhgënjim, opozita thotë që do të ndërmarrim hapa të tjerë, këshillim me ndërkombëtarët apo referendum për të pyetur njerëzit etj etj, si e keni parë këtë? Ajo që është thënë këto ditë, nëse kujton, është e njëjta gjë e thënë që në fillim, që kur u mor vendimi për ngritjen e komisionit për reformën teritoriale administrative, ku opozita deklaronte që do ta ndryshonte, pra do rishte numrin, kurse majoranca thotë jo, ne do mbajmë të bile, ideja është ti zvoglojmë. Që do të mua nuk më çudit kjo, dhe nuk më befason. Pse nuk më befason? Sepse vetë nisja e këtij procesi për mua, pavarësisht se si u deklarua, në thirrjen e vet kishte atë që s'duhet të thuhet, por që nuk kuptohet, e cila është interesi i garës ardhshme për zgjedhjet e organit qeverisjes vendore. Të ndryshosh hartën, natyrisht, një hartë e ndryshuar ka kushte ndryshe nga ajo e parshmja në garë, ndikon ndryshe në garë. Kjo hartë që ne kemi është ndërtuar e gjitha nga majoranca, sepse ju la nga opozita ta bënte si donte, dhe natyrisht që mbart me vete të gjitha mundësitë që ka vetë harta në funksion të suksesit në garën elektorale për pushtetin vendor. Opozita natyrisht tashmë thot që duhet të ndërhyjmë në të, që të kemi dhe unë nëpërmjet hartës disa avantazhe siç i ka të gjitha sot majoranca. E shtruar kështu problemi, që do të thotë e fokusuar e gjitha dhe kështu ngritë dhe komisioni, këte emërtim mori komisioni, ndërtimi e hartës teritoriale administrative, e këthem problemin. Nga një problem i mirë qeverisjes në nivelin vendor të vendit, në një problem të përplasjes e interesave politike midis partive, majorancë, opozitë. Dhe në këtë rast, është shumë e zorshme, e shtruar kështu probleme shumë i zorshme që të gjendet e përbashkëta, konsensusi, të rishon njëra palë dhe tjetra. Unë shof të vështirë që të gjendet kjo konsensus. Për zhjetë arsme, ka në këtë asat dalin e produkt? Atërë po i përmënda atë që qarë tha Zoti Berisha, dhe i pjesa e PD-s, hyri që drejtojt për ti, hyri në këtë proces, kur tha, neve po bëjmë studimin, e kemi po e bëjmë gati, ave, hartën e re teritoriale administrative, por nuk kemi mundësi me këtë majorancë që ta formësojmë, pra ta bëjmë efektive në zgjedhjet e ardhshme për organet e qeverisjes vendore. Pra, jo është i qartë që majoranca do këmbgulin në të vetën. Apo jo. Por, dhe e përdori, në të drejtën e tij, e përdori për ato që
Kjo hartë është ajo e cila do të bëjë shumë mirë, mirë qeverisjen e aseteve dhe e komuniteteve lokale, dhe ne premtojmë që këtë gjithë do të bëjmë se do bëjmë shumë shpejt në mazharancë. Sa të timë mazharancë do të bëjmë? Që do të thotë, ky komision zorë se mund të harri në një produkt të tjetë hartë ndryshuar, ose mund të bëjt një kozmetike e vogër. Unë e di që keni një propozim konkret për këtë çështje, profesor, do doja shumë që të ishim në studio sërish bashkë për ta diskutuar dhe analizuar më gjatë. Ndërkohë faleminderit shumë që ishit. Gjithë të mirat. Miken, faleminderit gjithashtu, të uroj të punë sa më të mbarë, të përshëndes. Faleminderit, faleminderit. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, dashurmiq, dhe rikthehemi vetëm pas pak në ABC Live.